Ka adres në Facebook, edhe website-in e saj, dhe faleminderit mbi Can I ask you about the registration of population with the one, which is a local TV? Në takime American for next Prime Minister, how what do you think about the offense that he made to the Secretary General? And third, what do you consist in the opposition to the opposition? What are your problems? Well, I would say this. What happened on January 21 was a terrible thing for the country. Unë do të them vetëm një gjë. Ajo që ndodhi në 21 janar ishte një gjë e tmerrshme për vendin. 4 Albanians died that day, and in my opinion, they died needlessly. They didn't have to die. Dhe 4 persona vdiqën atë ditë. Dhe në opinionin tim, ata nuk duhet të kishin vdekur. I think a total of 10 people, including the ones who died, were shot. Dhe mendoj që një total prej 10 vetash, duke përfshirë dhe ata që u vranë, u qelluan. There were more than 100 people who were injured. Dhe kishte mbi 100 të plagosur. Demonstrators. Some of them were demonstrators. Some of them were innocent bystanders. Dhe nga ata të plagosur kishim ata që morën pjesë në demonstrat, domethënë persona të demonstratës, disa ishin thjesht që po qëndronin atje. And some of them were police. Dhe disa prej tyre ishin edhe policë. And if you watch the videotape, at the beginning of the demonstration, it was clear that the police were attacked. Dhe nëse e shikoni videon në fillim të demonstratës, është shumë e qartë që policia u sulmua. So, for me and for the United States, what's important is there's an investigation underway, and it's being headed by the Prosecutor General and her people. Por ajo që është e rëndësishme për mua dhe për Shtetet e Bashkuara është që një hetim po zhvillohet. Dhe prandaj zyra e prokurorit duhet lënë që të hetojë në mënyrë të pamshme. At the Prosecutor General's invitation, we are providing various kinds of assistance to help with the investigation. Me anë të ftesës së prokurores, ne, si ambasadë, po japim ndihmën tonë për të ndihmuar hetimin. We have worked very closely with her. We support very much the Office of the Prosecutor General to conduct this investigation. Ne kemi punuar shumë ngushtë me të dhe me të vërtetë mbështesim shumë që ky hetim të bëhet së It's very important that this investigation proceed. It's important for it to be very thorough and balanced and comprehensive. Është shumë e rëndësishme që ky hetim të bëhet në mënyrë të drejtë, të logjikshme dhe sa më shpejt. And it's very important that the investigation proceed without political interference. Dhe më e rëndësishme është që ky hetim të vazhdojë pa ndërhyrje politike. And this was made very clear by our Deputy Secretary who was here last week. U bë jashtëzakonisht u tha në mënyrë jashtëzakonisht të saktë dhe të qartë nga zëvendës sekretari I shtetit Steinberg, I cili ishte për vizitë në Tiranë javën që shkoi. Edhe një pyetje vetëm, po jo një pyetje me 3 pyetje brenda. Zoti Ambasador Arvizu, televizioni 6+1. Mr. Ambassador, Mr. Arvizu, representative of TV 6+1, which is a local TV. Në takimet që keni patur sot me pushtetarët e shtetit dhe ata vendor në Vlore, keni diskutuar për zgjedhjet lokale? In the meetings that you had with the officials of Vlore City, the mayor and the premier, have you discussed the local elections? Dhe nuk e di nëse mund të bëjë një pyetje tjetër lidhje me regjistrimin e popullsisë, me debatin në fundit. Si kanë ndjekur ambasadori? Can I ask
you about the registration of population with the latest debate about have you been following this? Politike, po për sa I përket kuadrit të zgjedhjeve lokale dhe kuadrit të zonës së Vlorës. Regarding that particular study that you taught, I'm familiar with it a little bit, but I have to confess I don't understand all the ins and outs, so I don't feel in a position to comment on that. Për sa I përket pyetjes së dytë për punën e regjistrimit, sigurisht që jam familjar dhe I kam ndjekur debatet, por nuk jam në gjendje që të jap në detaje dhe një mendim të plotë për sa I përket procedurës. But if I could, I would like to just make one observation about the local elections on May the 8th. Por nëse mundem, do të doja të thoja vetëm një observim të cilin e kam vënë re për sa I përket zgjedhjeve të 8 maj. The United States believes that it's very important for these elections to take place in accordance with the Constitution of Albania. Shtetet e Bashkuara mendojnë dhe mbështesin që faktin që është shumë e rëndësishëm që këto zgjedhje të ndodhin në datën 8 maj, siç e kërkon dhe Kushtetuta Shqiptare. And I think it has special meaning for me to be able to say this in some place like Vlore, which is outside of the capital. Dhe për mua mendoj se është diçka me më shumë kuptim ta them këtë jashtë Tiranës, në Vlorë, që nuk është kryeqyteti I Shqipërisë. Because it's an opportunity for Albanians in cities like Vlore to elect their leaders. Sepse është një mundësi për qytetarët, në rastin tonë qytetarët e Vlorës, të zgjedhin drejtuesit e tyre. 20 years ago, Albanians got rid of communism, and they never want to see that kind of system again. Para 20 vjetësh, shqiptarët larguan komunizmin dhe nuk duan ta shohin atë përsëri. So Albanian people have earned the right to elect their leaders. Prandaj mendoj se shqiptarët, populli shqiptar ka fituar të drejtën për të zgjedhur drejtuesit, liderat e tij. Yeah. Sure. Now, the last thing I want to say is, we know that there have been some issues with the conduct of elections over time. Dhe e dim dhe jemi të gjithë koshient se ka pasur disa probleme dhe çështje me zgjedhjet më përpara apo gjatë gjithë kohës deri tani. We have problems in the United States too. Por ja që edhe në Amerikë kemi probleme. With voter lists and so on. Me listën e votuesve e me çdo gjë tjetër. The important thing is this election should be better than the last one. Gjëja e rëndësishme është që këto zgjedhje duhet të jenë më të mira se të kaluarat. And the elections in 2013 should be better than this one. Dhe zgjedhjet e 2013-s duhet të jenë më të mira se zgjedhjet e 2011-s. They're only going to get better if you have the elections and if people work to make them better. Ato vetëm duhet të përmirësohen dhe të bëhen më të mira nëse njerëzit punojnë që këto zgjedhje të bëhen më të mira. And the Albanian people deserve to have a choice. Dhe shqiptarët, populli shqiptar e meriton të ketë një zgjedhje. And I hope you will visit our Facebook page on the embassy. Unë shpresoj që ju do të keni mundësinë të vizitoni faqen e Facebookut të ambasadës në Facebook. We talked last week about how the United States is going to be providing assistance for election observers. Javën e kaluar ambasadori ka bërë një deklaratë për sa I përket ndihmës që shteti amerikan do t'i japë për mbarvajtjen e zgjedhjeve. We're also having a contest about the best slogan or saying about the election. Gjithashtu do të shpallim dhe një konkurs, e kemi shpallur tashmë për sa I përket sloganit më të mirë politik për zgjedhjet e 8 majit. Now, some people may say, well, you're this is fun, but these politics are very serious. Disa njerëz mund thonë që vërtet kjo është diçka e mirë, por këta politikanë janë jashtëzakonisht serioz. Believe me, we understand how serious politics are. Më besoni që ne vërtet e kuptojmë se sa serioz janë politikanët dhe politika. And Americans take their politics very seriously. You just have to ask any American. Dhe amerikanët vërtet që e konsiderojnë politikën dhe politikanët shumë seriozisht. But elections and politics ought to be about optimism, because inherent in the concept of elections is the ability on the part of citizens to change things for the better.
Por zgjedhjet dhe politika duhet të merren jashtëzakonisht seriozisht. Këto duhet të jenë të lira, sepse i japin zgjedhjen popullit të bëjnë një ndryshim. Për më mirë nuk diskutohet. And Albanians have earned the right to make those kinds of decisions. Dhe shqiptarët e kanë fituar të drejtën të marrin këto vendime. And they can be fun too. Dhe gjithashtu që mund të jenë edhe vërtet të mira këto vendime. So please visit our website and thank you to the media for covering this visit today. Prandaj ju lutem vizitoni faqen e ambasadës në Facebook, edhe website-in e saj dhe faleminderit medias për prezencën e saj. Nuk e përgjigj pyetjes dytë, ju lutem për opozitën e sot. Atëherë gati zëm. Atëherë